Për mu ma e lumtur a kon loja e parë, a kupton, pff, e ndrova Me venin që Finlandën? më rrit, a kupton, më kanë jep hapat e para, më kanë mbështet, normal për shkak që e kum bo punën edhe normal e kum meritu, amo si jashtit jam kon krenar me reprezentu Norvegjin, po të kallzoj drejt, sa është një privilegj me lu për një kombëtare. Nuk a din aja ndjenja edhe kur kum lu për Norvegjin, edhe pse s'u kon Kosovë, u kon pff, diçka, domethënë si me, i jashtit më rritë me pas atë mundësi është. Amo kur e kom vendos për Kosovën, gjithë e kom pas ëndër si i vogël, a ka me pas Kosovën në herë në kombëtare, me lu për venin tem, se pe ditës parë mas luftës, A i ka hup dashnia? Do me thonë të lirë, për shkak shumë njerëzve që kanë sakrifiku, UÇK, aj aty e ditë sene, familja ka hjek me shumë sene, edhe apet sa apet, që sen s'ka pas në atë kohë. Ai ka hup norvegjezve pak dashnia populli jot, veni jot, gjaku jot, të kanë ngrej çdo vjet më ardhë në Kosovë, me lanë diçka për Kosovën. Unë e du Kosovën me zemër, apo edhe e du taman. A ki vrejt ndonjë Alban moderatori prej simpatisë në antipati? A dhe të respektojna dhe të respektojna musafirin tjetër mirë. Veç çto, veç çto. Pyetje e mirë se kom vrejt shumë se Po, mos i Ashta keq me thonë, po masi vllau, masi vllau ka e mur zgjedhjen me vazhdu me Norvegjin, kombëtare unë e knej, keni ndarje diqysh e paqtë e mirë, ai mi kallzu një falënderim për çka i na rrit atje, ka vendosur me vazhdu atje unë, me më ardhë dhe me ja nis atë gjeneratën që thati të re, ama unë gjithë e kum pas në gjak, e du Kosovën si atë, edhe gjithë e kum dorë si vogël pej që i na ardhë herën e parë, i ki po familjar që si ki di që i ki një farë mënyre, S'di Kosovën se ndroj me kur gjua, u thonë, ona e du me zemër, edhe që ata i thamë edhe keqëm vetin, qysh adin kanë me zgjellë sene vene, ja ne ndjen, ja se ndjen, s'moj që më thonë, a po kupton, qito sene kimi të presin, jo, Une, ndje, mrena. Menci. Mas pari, këta i thanë për zgjënimisht për krejt Kosovën, nuk du me fol veç për individ, për këto. Më thonë, mu mjetë nështë se kum pas atë fat me lujt, Mas jena pranu, që se më kish met një lojtar zhig, që s'luj me të, është ky. Pse kritikohet ky? Se mu më pëlqen loja pse merr përgjegjësi. Kush merr përgjegjësi gabon. Mu më pëlqen lojtar si çifti i këtina, për shembull, kur s'ja gjujnë topin, bëhet nervoz. Unë jam konë që si tipi lojtarit, unë këto veç e përgëzoj për karakter. Prania ti në fushë, do me thonë shumë për Kosovën, të ditë çfarë karriere ka pas, është simbol, për mendimin tem është simbol i Kosovës. Të krejt ata lojtarë që janë, unë e respektoj mas shumë ti, për besimin që e ka, unë për veti s'muj këto me kritiku kur, pavarësisht kush do që të është t'i shkon këto, e kisha kritiku, këto s'muj veç që si mungon angazhimi kur. Po. Kur është një lojtar që atomin e fundit e ep, dhe për këtë e përgëzoj. Pse Dhe kom zhig që s'kom lujt me ta. Pse? Për çfarë arsye? Pse e ki zhig? Çka kishe? Se është tipi lojtarit tem, se e kishim po. bërë dy të bashkë, se kishim marrë dy të përgjegjësi. Unë po të me Robertin kom lujt në kombëtar Kosovë. Mu s'ma gjuj topin, unë jam bërë nervoz. Dhe kjo që si tipi, e shoh kur t'ja vonojnë, e qan atë instinktin e ka se s'ma gjujti, kështu që është kënaqësi që e kanë këto dhe shtyje sa të mundesh. Unë deri në 42 vjet kom lujt. Shumë shumë faleminderit. Po menoj kështu për ekip jo për Kosovën, kështu që të përgëzoj, mos të dorëzo. Faleminderit.